Po krijohet një keqkuptim i madh mbi të pasurit dhe konsumin e energjisë elektrike prej tyre. Si definicion, pasurit janë ata që zotrojnë pasuri të mëdhaja, të luajtshme apo të paluajtshme, kapitale, e që përfitojnë prej tyre, prej kësaj pasurie. Nuk janë ata që paguajnë një faturë prej 10.000 lekësh, 12.000 lekësh apo 13.000 lekësh në muaj për energjinë elektrike. Në këtë pikë na duhen dy gjëra: spari burimet e reja të energjisë elektrike prej diellit dhe prej erës, duke liberalizuar gjithçka, duke hequr burokracitë e duke dhënë mundësi kujdo që të marrë pjesë të ndërtojë këto burime. Së dyti, një reformë të çmimit dhe transparencë mbi çmimin e energjisë elektrike, me qëllim që unë, i varfër apo i pasur, të di se në cilën fashë orare unë mund të shpenzoj më pak për energjinë elektrike. Në krahun tjetër, na duhet tatimi i ri për të pasurit, për kapitalet e tyre, për përfitimet e tyre, fitimin dhe dividendin, për çdo të ardhur nga pasuria e tyre, trashëguar apo e krijuar. Në shkallë progresive, të re e të gjitha bashkë, me qëllim që të gjithë të ndjejnë barrën e taksave të drejta për secilin.